ti këtu njëherë. A ka mundësi të flasësh? Mirëmbrëma. Nga hyre, më nga hyre këtu. Ha, ha, mobilizohu. Ami, o ami, o ami, o, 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 o. Ha, më nxire. Nuk më del. O, u, prapë të këtë. Mirë, natën e mirë, vazhdo. Jo, jo, e kam fabulën, e kam fabulën. Po, pra, cilën ke? Po dua një spunto. Fabula? Është e shkëlqyer. Burri lë gruan dhe martohet me maman e gruas që la. Wow, Është e shkëlqyer. fantastike. Po dua një spunto, dua një impuls, dua Do një spunto, do ta jap unë. Do të ndihmoj unë me diçka. Po, Nuk të lash unë ty, por ishte koha, për shembull, mund të jetë. Brillante! Si të duket? Brillante! Si ishte kjo, si ishte edhe një herë? Nuk të lash unë ty, por ishte koha. Ë? Bën? Nuk të lash unë ty, por ishte koha. Kur vetvetja harrohet një farsoj. Unë vërtet u ndava me ty, por tani të tëmë dashuroj. Wow. Romanca e... Romanca, romanca... Po, po. Romanca e dashurisë mirë e ke. filloi edhe një herë. Tani do t'i them e dashur dhe jo e dashur vjerrë. Ah, më pëlqen, më pëlqen. A, sa bukur që e kam bërë! Flokët, më pëlqen A, shumë sa bukur, flokët e sa tua. bukur!